Kryetari i Bashkisë Korçë Sotiraq Filon, një erazi kandidat i Partisë Socialiste për zgjedhjet vendore të 14 majit, në një takim të zhvilluar me banorët e fshatit Mborja, u shpreh se në mandatin e ardhshëm 90% e investimeve do të përqendrohen në fshatrat e Bashkisë Korçë. Krahas punëve të bëra në fshatin Mborja, Filo u shpreh se ndërhyrjet në infrastrukturë do të jenë punët më kryesore gjatë mandatit të ardhshëm. Mborja është një prej fshatrave më të mëdhenj të Bashkisë Korçës, edhe fshatrave më të rëndësishëm. Është fshati i cili është shumë afër qytetit dhe është praktikisht lagje e Korçës. Ne jemi duke përmbyllur një investim për shtrimin me kaldran të shumë rrugëve. Këtu në Mborja janë 3500 metër katror kaldran që janë shtruar deri më sot, ndërkohë që do të vazhdojmë patjetër punën edhe me rrugët e tjera me qëllim që të përmbyllim infrastrukturën. Kryefjala apo pika tonë kryesore për fshatin tuaj do të jetë investimi në infrastrukturë. Do të kemi shumë mundësi në periudhën në vazhdim, në 4 vitet e mandatit të ardhshëm, për të bërë shumë më tepër se sa kemi realizuar deri më sot në infrastrukturë. 90% e fondeve tona, edhe të bashkisë, edhe të mbështetjes që do të kemi nga qeveria apo nga donatorë të ndryshëm, do të shkojë për pjesën e fshatrave dhe do të kemi mundësi që të bëjmë shumë më tepër punë se sa kemi bërë deri më sot. Dhe ambicia jonë është që brenda një arku shumë të shkurtër kohor, ne të mbyllim pjesën e sistemimit të rrugëve. Duam të përqendrohemi dhe të japim një zgjidhje përfundimtare edhe pjesës të kanalizimeve, edhe këtu në Mborje. Është një pjesë e fshatit që ka nevojë për ndërhyrje në kanalizime. Kemi bërë një projekt së bashku me kompaninë e ushqyerjes kanalizimeve dhe duam që ta realizojmë shpejt këtë gjë, ndërkohë që pjesa e ndriçimit publik do të përmbyllet në arkun e pak javëve. Ndërkohë që po është e rëndësishme, janë edhe pjesët e ndërhyrjeve që synojnë t'ju vinë në ndihmë fermerëve. Në përfundim të fjalës së tij, kryebashkiaku i Korçës kërkoi mbështetje për zgjedhjet e 14 majit për të vijuar me punë të nisura dhe projekte që tashmë janë në zbatim e sipër.